Se vjen dhe ju themi dhe njëherë mirëmëngjes nga kuzhina jonë. Jam bashkë me shef Levisin për të sjellë tek ju sot recetën e ditës, e cila do të jetë një recetë shumë e veçantë për të gjitha ato anvisa që duan sot të gatuajnë në familjarëve të tyre diçka shumë të mirë dhe të shijshme. Mirëmëngjes Levis. Mirëmëngjes Iva. Çfarë do gatuajmë sot? Atëherë sot do gatuajmë një avokado me karkalec. Pra nuk është karkalec me avokado, po është avokado me karkalec. Baza është avokado, domethënë. Sulo, hajde pak më afër të lutem. Baza është avokado, domethënë. Baza është avokado Sulo. Respekte, shef, respekte. Opa dhe karkaleci, qa djali shishëm që është. Duket receta sot? E kryevepër. Kryevepër. Ke provuar ndonjëherë sa do mendja? Ja, nuk e kam provuar, se ka të gjenjë tani. Ndaj me zi po pres që ta provoj. Tani, çfarë do të na nevojiten Klevis për të realizuar recetën? Për këtë recetë ne na nevojiten një avokado, 200 gram oriz, 100 gram karkaleca, lëng limoni, kopër, majdanoz, krip, piper i zi. Po, dhe duhet të saktësojmë për orizin? Që duhet të jetë pak i zirë përpara. Pak i zirë përpara. Sepse do shërbeti ftohtë. I zirë normalisht? Normalisht. Me vaj me krip? Po. Normalisht dihet, Iva, normalisht. Jo, e kisha fjalën Sulo, mos mbaste nevojitej për të zirë pas një gjë pa krip e pa vaj. Jo. Ndaj e pyeta. Jo. Dhe ndaj mos bë sikur merr vesh nga të gjitha. Normalisht. Mirë, me të gjithë përbërësit atëherë. Atëherë, kjo në restorant quhet një pastë ftohtë. Pastë ftohtë. Pastë ftohtë, avokado me karkalec. Atëherë, fillojmë me recetën. E marrim avokadon dhe do ta ndajmë në dy pjesë. Ne jemi drejtuar tek supermarket Xhangolli për të marrë të gjitha produktet tona, produktet me të cilat ne gatuajmë. Ndaj unë dua ta falenderoj supermarket Xhangollin, pasi është një bashkëpunëtor shumë i mirë i kuzhinës në programin Mirë se vjen. Blini mirë dhe paguani lirë tek supermarket Xhangolli, i cili ndodhet në 7 pika në gjithë kryeqytetin, tek stacioni i trenit, tek rruga Sirikodra, tek liçeni i That, pranë gjykatës së Rrethit Tiranë, tek hipoteka, tek Zogu i Zi dhe tek rruga Naim Frashëri. Nëse ende nuk jeni klient të supermarketit Xhangollit, që do të thotë se ju mund të nuk e posedoni ende një kartë klienti, drejtohuni tek çdo kasë e supermarketit Xhangollit, të paraqitni të dhënat tuaja aty, pajisuni me kartën e Xhangollit dhe më pas do të keni mundësi që nëse keni 2000 pikë në atë kartë, ju do të përfitoni 20.000 lekë të vjetra produkte falas. Por gjithashtu tek supermarket Xhangolli hidhen edhe shumë shorte të ndryshme, ndaj ju mund të bëheni pjesë sepse mund të dilni fitues. Atëherë Iva, avokado, po e pastrojmë nga brenda, sepse edhe lëkurën e përdorim. E heqim një lugë të vogël? Një lugë të vogël, po. Pjesën e tult që ka brenda. Ne do të mbushim? Mjaftueshëm. Kjo do të mbushet me orizin dhe me karkalecën. Kjo çfarë recete është? E huaj, pa dyshim. Kjo është recetë e huaj, por në bërë restorante është shumë e preferuar. Kërkohet? Kërkohet në bërë restorante, avokado me karkalec. Është dhe si dietike, faktikisht. E kërkoj më shumë në formën e një antipaste? Në një antipaste, në pastë ftohtë, po. Pra, e pastruam avokadon dhe tani do fillojmë me marinimin e avokados. Do t'i hedhim pak krip. Pak piper të zi. Vaj? Pak vaj olivi. Duhet të përzimi që avokado të marri marinimin e saj. Tani vazhdojmë me procedurën tjetër që do të skuqim karkalecën. Po, mund të afrohesh nëse ke më përbar. I bushi, si do duket zot? Mirë shumë. Pjata zot. Jam e zi po pres ta provoj. Se mos pretendon se do i hash të tëra karkalecat. Domethënë kam provuar karkalec me ndonjë kombinim tjetër, po jo me avokado me karkalec. Ashtu, ë? Po. Se mos pretendon të i hash të gjitha vetë, moj. Ku e kuptove ti? Duket, nga shikimi jot. Atëherë, na nevojitet 100 gram karkaleca. 100 gram karkalec i vogël, ose edhe i madh, që të madhe mund të ndajmë për gjys.
Marr pak lugën e drurit. Po. Urdhra. Faleminderit. Karkaleci, mbasi të skuqet mirë, do ta shohim me pak verë të bardhë. Ja të kemi dhe verën e bardhë. Nuk kërkon shumë kohë për të bërë karkaleci. Jo. Dhe receta nuk kërkon shumë kohë për të bërë. Kjo vlen për një person, Klevis. Për një person, po. Po të jemi shumë persona, do na nevojiten më shumë avokado pastaj dhe më shumë gram karkaleca. Po. Një person, një kokër avokado. Ja zhërnoni shpesh studentët që janë në Institutin Art in Food me këto lloj recetash? Që deri diku janë disi moderne dhe të reja për traditën e kuzhinës shqiptare. Janë pak moderne, por ato azhërnohen edhe në kuzhinë shqiptare dhe të kjo është quajtur europiane. Europiane. Nuk është fiks, po. Do presim dhe pak sa karkaleci të shterojë lëngun e vet. Që të shtojmë pas edhe verën. Ndërkohë që ne presim lëngun e karkalecit, vazhdojmë me procedurën tjetër tek avokado. Avokados do t'i shtojmë pak pomodorini. Rreth 3 kokra pomodorini, ndërkohë Iva shef dhe karkalecin. Pomodorinin e ndajmë në 4 pjesë. Të hedhim dhe pomodorinin. Dhe pomodorinin. Vazhdojmë me përzihen prap. Do të shtojmë gjë tjetër apo jo? Po orizin ku do e shtojmë? Orizin do ta lëmë të ftohtë siç është. Dhe orizi do shtohet tek masa avokados dhe pomodorinit. Karkaleci do të shterojë dhe pak ujin, do ta shohim me verë të bardhë. Ndërkohë unë pres pak kopër majdanos Për t'ia shtuar. për t'ia shtuar pastës. Ja, kjo është fiks për dietën tive i Vushi. Jemi dieti? Pa tjetër. Nuk e dinja. Pa tjetër, më ditë. Të presim ta përbosh në studio. Pa tjetër me këmërsi. Të provoj sot njerë. Sot vetëm një avokado është, çka do të thotë që është për një person. Po. Gjithashtu dhe erëzat e njoma ja shtojmë masës tonë. Unë nuk e di, ndjej aromën e marininit shumë mirë dhe nga erëzat e njoma. Kja shtojmë verën? Dhe pak dhe Ja shtojmë. ja shtojmë. Po, mund t'jetë gati për verë, Iva? Jo të gjithën, e? Jo, pak verë. Do. Mjaft? Po. Ndërkohë që presim dhe limonin. Tani lëshoj dhe vera aromën e saj, bashkë me karkalecin. Iva, të lutem largoj pak tasin. Urdhra? Tasin. Po. Urdhra. Faleminderit. Të lutem. Asgjë, Po ti ku e ke napi. mendjen, Sulo? Urdhra? Ku e ke mendjen? Po nuk dua të ndërhyj shumë ke regjia më, se pastaj i bie të flas shumë e të flas gjatë, më kupton? Më vjen keq. Imagjino kurator imazhi ti. Gjasulo. Urdhra. Nuk më vjen keq për këto ndërhyrje. A ashtu, ë? Po. Unë ndërhyj vetëm kur futet bleku. Unë vdes kur futet bleku. Ose në i shenjë dashi aty mes të emisionit. Ja vashte blek s'ka patur, ta në i pojqele edhe, po blek. Është kryesore që çdo gatim duhet provuar herë pas here për efekt shije dhe krive. Unë po ta provi her pas here mbaroj kjo. Sot. Ndaj më mirë. Vare qa quan ti her pas here. O bo. Ç'ke? 6 karkalec vegjël që nga aty më bo, kur të i haj i pari, hajde mero me eni janin. Fajnë e ka Klevi që buri aq pak. O Klevi, po hidhi të tëra më buri dhe u hidhi. Jo më jo, nuk do t'ja di njeri më jeni.
Majdanoz? Pak majdanoz. Sulo, ne bëm aq sa për të treguar se si do t'i vendosim në avokado, po pastaj kur të naftoshin në shtëpinë tënde, që të bësh 1 kile karkalece apo më shumë. Gatuajmë. Iva mendoj që karkaleci është gati për të hequr nga zjarri dhe vazhdojmë me procedurën e vazhdimit. Të ta afroj edhe pjatën tjetër këtej? Po. Kesh mundësi ta tregosh. Atëherë, karkalecin e heqim nga zjarri. Në tasin ku është avokado dhe pomodorini, shtojmë orizin. Do t'i shtojmë pak lëng limoni. Marinohet edhe orizi në këtë rast, bëhet pjesë... Gjysmë limoni duhet i hedhin? Apo aq sa zakonisht anvisa ta pëlqejnë vetë atë... Po, sipas dëshirës të tyre. Shijën e afërt të limonit. Do t'i shtojmë dhe pak vaj ulliri. Dhe pak krip, sepse kripa që është hedhur gradualisht nga pak. Dhe mendoj që i nevojitet. Tani erdhi momenti i karkalecit. Do t'i shtojmë dhe karkalecat. Bashkë me lëngun? Bashkë me lëngun e tyre. Tiva mund të përzije sa unë të përgatitëm pak për dekorin e pjatës. Dekori i pjatës është i thjesht me 2 pomodorini. Kete pak limon këtu. Limoni do të vendoset në pjatë, sepse ka që e duan më tepër dhe mund t'ja shtojnë vetë. Është lidhur, sepse kuptohet që është gati, se duket që është lidhur. Kam përshtypjen, Pasta është gati. Atëherë e marrim. E mbushim. Dhe bëjmë mbushjen. Shikojva, janë të treja koloret në mbushje. Karkaleci, avokado, pomodorini dhe risotto. Kjo procedurë duhet ndiqet dhe në për restorante. Dhe mënyra e vendosjes ose kështu, ose si pas dëshirës anvizës, ose kuzhinjerit. Por, në mungesë të avokados për shembull, mund të zëvën një frut tjetër? Në vend të avokados, jo. Thjesht mund të jetë një risotto me karkalec pomodorini. Vazhdojmë dekorin e pjatës. Një dekor i thjesht. Në mësullo si të duket? Jo vetëm që është e shishme, po shumë e bukur, jo shumë e bukur. Të pëlqen? Ua! Erdi Klot Froku i Truri tani. Jepi nga pjesa jote. Po qatë bëjmë? 2 copat vogla që janë kur do hajma për para. Atyre, pjesën tjetër të mbetur mund të përdorim. Për? Për shtesë në pjatë. Për persona si puna Sulës ju nuk ngopen. Po. Sa mirë ma bën shefi, bje shkur direkte, po. Hajde, mbushe. Hajde se në të vëshë jemi hidhe mbushe.
Gjasule të presim në studio. Nuk më le Iva aman. Po bëj gati foton. Iva! Unë të kam thënë e ke derën e hapur. Po nëse do ta konsumojmë thjesht dhe vetëm një person, bas edhe mund t'jetë mjaftueshme si pjatë. Si pjatë, po. Dhe të ngopë. Të lumshin duart. Shumë e bukur, shumë hyrshë, për jam e sigur që do jetë edhe shumë e shishme. Tani unë po marrë kësi që është brenda avokados, mirë? Që është kjo suspans më sulo? Se nuk të përqeo? Shumë e shishme. Moj që është e shishme, ajo me karkalecë me avokado nuk diskutohet, po... Se duket, e? Po mund t'jetë kër e vepër kam hallu. Shumë e shishme. Bëft mirë, faleminderit. Të lumshin duart, shef! Faleminderit Gjasule. Gjasule. Mund të konsumohet edhe ngrohtë, si risotto jo e ftohtë? Po, mund të konsumohet dhe si e ngrohtë risotto me karkalecë dhe avokado. Është edhe një tjetër alternativë, pra mund të mos ta konsumonim të ftohtë si antipas, por mund të konsumohet edhe ngrohtë në formën e risottos. Shef Levisit, lutem edhe një herë të gjithë përbërësit që nevojiten për realizimin e recetës. Atëherë, për avokado me karkalecë na nevojitet një avokado, 100 gram karkalecë, 200 gram oriz, pomodorini, krip, piper, vaj ullirin falë. Shumë e thjeshtë. Megjithatë, unë ju bëj me dije që të gjitha recetat nëse doni të rishikoni edhe një herë dhe të mësoni më shumë rreth gatimin, mund të klikoni në faqen tonë të Facebookut, Mirë se vjen në RTS, në kanalin tonë të YouTube-it, edhe aty Mirë se vjen në RTS, por edhe në rtsh.al, ku gjendet të gjitha recetat që ne kemi hedhur dhe të gjitha recetat që kanë realizuar shefat anë kuzhinës, të cilët mundsohen për të ardhur në kuzhinën e programit Mirë se vjen nga shoqata e ushqimit dhe mirëqenies, të cilën unë dua ta falenderoj shumë, por gjithashtu dhe Institutin e Kulinarisë Artin Food. Të gjitha këto mund t'i gjeni edhe në Facebook si faqe dhe të merrni më shumë informacion aty. Faleminderit gjithashtu dhe një herë Supermarket Xhangolli që mundsoi realizimin e kësaj rubrike me të gjitha produktet që na ofron çdo ditë. Do të ndahemi nga kuzhina jonë për të parë më pas në studion 3, por do të ndahemi me muzikë të mirë.